Mirë mbrëma të nderuar të leshikues, ju flasë nga studia nr. 4 e Radio Televizionit Publik Shqiptar dhe po njësë emisionin e fundit të ADN-ës 58 Arë Demokraci Natyrë nga unë Liru Zeiri. Ky është emisioni fundit për këtë vit dhe se cili nga ne bën një bilancë për të parë se qëfar ka shkuar mirë e qëfar nuk ka shkuar ashtu si shduhet. Të gjithë e bën një bilancë, edhe natyra e bën këtë dhe në dërgonë mesaje me antë plagëve që i kemi shkaktuar asaj, si që është ngrohja globale, apo edhe që regullimet klimatike, të cilat këto vite po bërë norë me jetës sonë. Për Shqipërin, kjo ishte një vitim barë, ekonomia u rritë në mënyrë eksponenciale, sidomos edhe për shkakt të turizmit. Mirë po, shumë antë të tjera të jetës në betën pasë, kriza politike dhe qanërisht dhe ajo e opozitës, apo zëvëndësimi dialogut me përplasin e vazhdueshme, por na tregojnë se demokracia shqiptare ka lindur e smur. Unë në këte emision të fundit, zgjodha të bëj një intervjis me akademikun e njohur Arben Merkoqi, sepse aji dhe Nano Albi ishin njëndër një gjarjet më të spikatura të vitit që shkoj. Në pjesën e dytë do të jemë në një lidhje me Belgjikën për të vijua rëfimin për kulturën e Europiane me Skander Sherifin. Por më parë, komenti imë. Unë nuk shkruaj kartolina për vitë të ri shkruan të Migeni në vitin e largët 1937 në tekstin urim për vitin 1937. Nga i teksti migjenit, ka ardhur dhe risot satira dhe ironia me antës të cilës a i paraket urimet e ti në form kjortimi për kohën kur jeton dhe dëshiren që varfëria e mjerimi këto dy topikat rëndësishme të veprës të ti të largohen nga fytyrat e zbehtat bashkohësve të ti. Urimi me formën e kartolinës është edhe sot një mundësi për të ndërtuar një bashkë të bisedues imaginare, të cilit do të doje t'i uroje që viti i rriti siel ato që nuk ka mundur t'ja siel viti që shkoj. Nëse do të ndërtonim këto dy personajë imaginare, unë do t'a përfituraj e kështu atë kartolinë. Të urojë mikujim që t'jesh i lumtur, por lupturim të ndë të mundohesht t'a gjesh këtu në vëndin tonë, që vitin e kaluar u vizituan nga minënt turistë. Unë nuk e kuptoj pëse ti miku im kërkon të largohesh. Uroj që vitin e afshëm të largosh këtë ndjenjë. E di se do të më thuash që do të kishe dashur që fmite tu të shkolloheshi në një shkollë më dinjitoze. Sepse e ke të vështirë të apranosh pse vijojmë të rënditemi keqe më keqë në testin e pisas. Por, duhet të bësh durim miku im. Ani pse edhe unë nuk e di se si të qetësoj, sepse kam të vështirë të shondo një dritë që mund të ndriqoj reformën në arsimin shqiptarë. Ti më thua që të përqeu samiti diasporës dhe do të doje që Shqipëria të imblitë të shqiptarët më talentuar që ka në për botë, dhe ata të hartonin projekte të fatë gjata për nëndimua zhvillimin e vëndit. Ashtu uroj dhe unë, por vitin e ri 2024, do të doja që manifestimet tila të bëhen më realiste dhe të shmangin frymen si përfajsore dhe dukin. Të prodhojnë më në fund një plan dhe primi dhe të harrohet ajo shprekja fatale që nisë me formën e sa ardhmes, do të. Një miku ju një përbashkët më shkruan të se aq pedagog dhe staf akademik sa janë brënda vëndit pra rrët 4.500, po aq janë edhe jashtë. Si kur ata të hargjonin energjit e tyre për të ndërtuar universitetin ndërkomtar, do të kishim mundësi që të akthenim tiranën në qëndër të ekselensës dhe të sidhim këtu edhe student nga gjithë bota. Por, me qënëse kjo është një ëndër, unë po të adërgoj si urim ty, mikuim, që kjo të realizohet në vitin e ri 2024 ti më pyet për zonat e mbrojtura, unë të uroj që edhe në vitin 2024 të vijoj moratoriumi për gjuetin, por urimi im mori një kthes të papritur, sepse një grup deputet është bërë një propozim për të hequr disa kufizime nga ligji për zonat e mbrojtura, duke i hapur kështu rrug investimeve aty. Unë doja të të uroja për vjosën që e shpëtuam, por ashtu si që në ndodhë gjithë një me atë që ndërtojmë ditën e prishim natën, vjosën e shpëtuam, por aeroporti i Vlorës po ndërtojt në një zonë të mbrojtur natyrore dhe të tjera bukurit e natyrës do të kafshojnë nga dhëmbët e investitorve strategik. E di që do të më pjesësh për opozitën, pra, pra ta që do të duhet të në mbronin nga qeverisja jo adekuate dhe të në tregonin një model më të mirë. Unë uroj që viti 2024 të kryoj mundësin që të reformatojt opozita shqiptare dhe të kemi më në fund një parlament ku debatohet, dhe jo një parlament ku hidhen fishe zjare, si ato që do të hidhen në natën e shkëmbimit viteve. Kështu që të kthejmë i përsërit e migjeni dhe taj tekst i famë shëmi ti për vitin e ri 1937. Edhe unë, po e përfundoj, jo duke thënë që ji lumë të patologikisht, si që shruan të migjeni, dhe nuk të uroj të dalësht në rrugët të qeshësh e të qeshësh, si që thosht e po migjeni. Por, gje një vënd e mendohu, dhe vetëm os më të të që tani, as të mendoj nuk mundem, sepse këta aftësima ka hequr këtë tranzicion i gjatë. Me gjitha të mundohu, miku im, gëzuar vitin e ri 2024. Ky pra ishte komenti im dhe si që e tekstoj gjithmonë, mendimet e shprejhura këtu nuk janë do edhe mendimet e rëtëshës. Dhe tani, do të kalojmë në pjesën e partë të emisionit të cilin unë e kam realizuar me një intervist me akademikun e njohur Arben Merkoqi.